Bi 20 vjet përvoj punë në RTP e me pas në RTK. Gazetari, autori, redaktori Zeki Sinanaj është pensionuar. Ai ka dhënë një kontribut të madh veçanërisht në periudhën e luftës së Kosovës, duke raportuar nga frontet e luftës. Zotin Sinanaj sonte kemi në studio me të cilin do të flasim shkurtimisht për këtë rrugëtim të gjatë e të palëdhshëm të tij. Zotin Sinanaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Gjithë këtë bagazh gazetaresk, punë të jashtëzakonshme keni bërë gjatë tërë karrierës suaj. Na thoni ju lutem, a do të mund të përmbledhni shkurtimisht për shikuesit ndoshta edhe një libër për qytetarët për përvojën tuaj si gazetar? T'ju them drejtën, në këtë drejtim kom bërë një far neglizhimi, meqense që nga viti 1983 kur kam filluar punën në televizion në Prishtinës, ka pas zhvillime tepër dramatike në vitet 80-ta, 90-ta, gjatë luftës edhe pas. Do të thotë, brum kam, shumicën e kam të shtrirë materialin dhe besoj se tash kam edhe koma më të lirë dhe besoj se do të dalë me një botim bukur voluminos. Zek, cili do të jetë angazhimi juaj pas pensionit? Dihet se gazetarët nuk pushojnë, edhe pas pensionit mirën me angazhimin. Gazetaria është një smundje, them ashtu që nuk mund t'i ndahesh, me siguri, me qenë se ende ndihemi fort se të vazhdoj, besoj se do të vazhdoj, do të shkruaj, por edhe angazhime tjera që nuk do t'i bëj publike tash. Të uroj pension të mbar e shumë shëndet. Faleminderit, faleminderit shumë.